Sërish punim e natën për zgjatjen e murit në Çairçan. Komuna e Çairit vazhdon të heshtë, ndërsa Petrës i Legov thot se murin e kërkuan vetë qytetarët. Moska i kundër përgjigjet Shkupit për dëbimin e diplomatëve, e shpall non grata një diplomat Maqedonas. Eurokomisari për zgjerim deklaroi se BE-ja ka një plan investimi prej 30 miliard eurosh në Ballkanin Perëndimor. Përfundoi viti shkollor i jashtëzakonshëm i realizuar në kushtet e pandemisë. Nuk dihet se si do të vazhdojë më tutje. Shikues të ndëruar, përshëndetje. Edhe një herë ka vazhduar të bëhet gjatë natës vendosja e pjesës së mbetur të murit të betonit edhe atë në rrugën Cvetan-Dimov në Shkup. Komuna e Çairit vazhdon të mos jap shpjegime, ndërkohë që kryetari i qytetit të Shkupit Petre Shilegov thotë se vendosja e murit ka qenë kërkesë e vetë qytetarëve që banojnë në atë pjesë. Tashmë është bërë praktik që vendosja e murit prej betonit të në Çair të realizohet pas mesnateve, pas fillimit orës policore, duke amortizuar reagimet dhe pakënaqësinë e asaj pjese të qytetarëve që e konsiderojnë këtë si projekt të turpshëm. Kështu autoritetet vepruan edhe mbrëm në vazhdimin e vendosjes së pjesës së tretë të murit përgjatë rrugës Cvetan-Dimov. Nga komuna e Çairit as që morën mundin të ju përgjigjen thirrjeve të gazetarëve për prononcim lidhur me këtë projekt as pak të dëshirueshëm për qytetarët, duke pasur parasysh faktin se qysh vitin e kaluar i pari kësaj komune Visarganiu pati thënë se muri i betonit shumë shpejt do të hiqet, ndërkaq kryetari i qytetit të Shkupit Petre Shilegov thotë se vendosja e murit ka qenë kërkesë vetë qytetarëve që banojnë në atë pjesë. Ai pranon se nuk funksionon siç duhet, mirëpo thotë se e ka rritur sigurinë e qytetarëve. Edhe vjet kur filluan, unë kam thënë se janë dy aspekte për vendosjen e murit prej betonit. E para dhe thelbësore është siguria e qytetarëve dhe fëmijëve që banojnë aty. E dini që aty ka dhe shkollë fillore. E dyta është kërkesa e qytetarëve që banojnë aty, sepse realisht ata si njerëz nuk ndjehen të sigurt. Ajo që është shumë e rëndësishme se Cvetan-Dimov është arteria kryesore e qytetit dhe nuk mund të lejojmë si institucion një trafik sikur që ishte para vendosjes së mureve. Edhe vet jeni dëshmitar se ai mur edhe pse nuk funksionon mirë. De facto, e ka rritur sigurin dhe rrjedhshmërinë e trafikut. A i përsëriti se bëhet fjalë për një zgjidhje të përkohshme dhe se shumë shpejt do të njoftojnë për zgjidhjen afatgjate. Vendosja e murit përkon me kohën kur partia në pushtet BDI nga radhët e së cilës vjen kryetari i komunës së Çairit promovuan agjendën e gjelbër. Rusia ka shpallur non grata një punonjës të ambasadës së Maqedonisë së Veriut në Moskë. Olivera Çausheva Dimovska, ushtruese detyre ambasadorit të Republikës së Maqedonisë së Veriut në Federatën Ruse, u thirrë në Ministrinë Ruse të Punëve të Jashtme pikërisht më 10 qershor, ku asaj u dha një shënim që deklaron për non grata një punonjës të ambasadës së Maqedonisë së Veriut në Moskë. Kështu thuhet në deklaratën e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Ruse. Ata sqarojnë se kjo masë është si kundër përgjigje ndaj vendimit të palës së Maqedonisë, ku në muajin maj e shpalli non grata një diplomat nga ambasada ruse në Shkup. Ministria e Jashtme e Maqedonisë së Veriut do bëjë një diplomat rus në fund të muajit maj. Pas kësaj lëvizje të Maqedonisë, misioni diplomatik rus në Shkup njoftoi se Moska po konsideron kundër masa. Vazhdojmë tutje, komisionari për zgjerim Oliver Varhej tha se Bashkimi Evropian ka një plan për investime prej 30 miliard eurosh në Ballkanin Perëndimor. Por që të realizohet ky plan, rajoni duhet të funksionojë si treg i vetëm. Në ndërkohë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se mini Shengeni Ballkanik është një projekt strategjik. Kryeministri Edi Rama ka thënë se Shqipëria mbetet e palëkundur në qendrimin se projekti që po njihet si mini Schengen është strategjik dhe me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale dhe politike për rajonin. Këto deklarata ai i bëri në një konferencë të përbashkët për media me komisionerin evropian për zgjerim Oliver Varhej pas samitit të Tiranës i cili mblodhi liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mbetemi të palëkundur në bindjen tonë se projekti i ati që unë e quaj Schengeni rajonal, dikush tjerë e quan mini Schengen, është një projekt strategjik me përfitimet jashtëzakonshme ekonomike,
sociale, por në fund fare edhe politike për të gjithë rajonin ton, dhe më vjen mirë që tani më sinergjia e këtij vizioni me Bashkimin Evropian është e plotë. Komisioneri Europian Oliver Varhej është shprehur se qershori dhe i gjithë viti mund të quhet koha e Ballkanit Perëndimor. Ndër të tjera i ka bërë me dije se në këtë takim është diskutuar në lidhje me mundësinë e kalimit të lirshëm mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor si një mundësi për të eliminuar në maksimum vështirësinë e lëvizjes së qytetarëve dhe të mallrave. Gjithashtu ai ka bërë me dije se bashkëpunimi mes vendeve të Ballkanit Perëndimor sjell një plan prej 30 miliardë eurosh investime, plan i cili do të financohet nga BE. Ne shohim një angazhim dhe përkushtim të udhëheqësve për të krijuar tregun e përbashkët rajonal. Nuk kemi arritur aty ku dëshirojmë, por duhet të arrim atje deri në Korrik, kur të kemi samitin e radhës. Po shikojmë rezultatet e para që po ndryshojnë jetën e qytetarëve me marrëveshjen për lëvizjen për tarifën roaming. Kjo është një arritje e madhe. Do të ketë të tjera që të lëvizin me ID, njohjen e diplomave, heqjen e lejes për punë. Pra të gjitha këto gjëra do të bëjnë që bashkëpunimi në Ballkanin Perëndimor të shërbejë qytetarëve. Eurokomisari thekson se ky plan investimesh do të japë rezultatet e veta nëse ky rajon punon në këtë treg rajonal. Ai theksoi se kanë marrëveshje në BE për financimin e këtij plani dhe kanë arritur marrëveshje me Këshillin dhe Parlamentin Evropian për programin e fondeve të paraaderimit. Në samit morën pjesë kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, presidenti i Malit të Zi Milo Djukanovic, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeministja e Serbisë Ana Brnabić dhe kryeministri i Bosnjës dhe Hercegovinës Zoran Tegeltia. Analisti politik Selim Ibrahimi si dhe profesori universitar Sefer Tahiri vlerësojnë se urdhri presidentit Biden do të godas kryesisht politikanët të korruptuar. Si pas tyre, dekreti është një qëndrimi qartë se luftimi korrupsionit dhe krimit të organizuar duhet të jetë prioritet i shteteve dhe veçanërisht i qeverive në Ballkan. Analisti politik Selim Ibrahimi dhe profesori universitar Sefer Tahiri në emisionin Enter në televizionin Shenja deklaruan se dekreti i presidentit SBA-s Joe Biden ka për qëllim stabilitetin dhe luftimin e korrupsionit. Ibrahimi tha se ky urdhër më së tepërmi do të godas politikanët, ata zyrtar të cilët janë të angazhuar të futur në korrupsion, të cilët në një farë mënyrë rrezikojnë stabilitetin e zhvillimin ekonomik të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Ai theksoi se dekreti nuk është konceptuar 100% kundër koncepteve për ndryshimet e kufive, pasi që nuk dihet plani i SBA-s, se është për ndryshimin e kufive me Serbisë dhe Kosovës. Mendoj që do të godas korrupsionin. Ajo që duhet të parë është në sa nivele ky vendim do të shkojë. Pra, se që kemi të njohur, vendimi i Dimenishit pra ka qenë ka goditur disa figura, për shembull ka goditur Gjovat Ademin, atë kohë Mendo Thaçin, pra kryetarin e PDSH-s, mirë po efektet kanë qenë të vogla ose minimale, në pasi atë nuk ka përfshirë pjesën dërmuese të politikanëve në Maqedoni, qoftë të partive tjera politike. Andaj duhet parë se sa thellë ky ligj do të shkojë pra, sa thellë departamenti i shtetit dhe ambasadat në cilën do të përpilojnë listat për sankcione ndaj politikanëve. Edhe profesori universitar Sefer Tahiri vlerëson se dekreti i presidentit të SBA-s Joe Biden është një qëndrim i qartë se luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar duhet të jetë prioriteti i shteteve dhe veçanërisht i qeverive si dhe institucione që merren me luftimin e këtyre fenomeneve. Mendoj që ky para së gjithash është një sinjal për politikën e Ballkanit në përgjithësi që dal nga dal të pastrohet nga figurat e kompromituara, nga figurat të cilat në aspektin jo vetëm etik, në aspektin e funksionimit të tyre si politikan në skenën balkanike, kanë dhënë shumë prova se me gjitha të politika këtu tek ne nuk është ajo që e themi arti të mundshme, por shpesh është instrument për të pasuruar. Tahiri mendon se sinjali që i është dhënë ish kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha dhe më herët disa politikanëve tek ne duhet të kuptohet seriozisht nga partitë në pushtet. Si dhe në Ballkan duhet të mbizotrojnë dhe të fryejnë erra të tjera, të cilat para së gjithash duhet të kenë në plan të parë funksionimin e shtetit të së drejtës, pra shtetit ligjor, funksionimin e demokracisë në kuptimin e plotë të fjalës.
Vazhdim tutje, policia ka sekuestruar 50 kg marijuan me vlerë rreth 200.000 euro, ndërsa në pranga është vënë një shtetas i Shqipërisë. Sipas policisë, shoferi i kamionit ku është gjetur droga ka tentuar që t'i blejë policët. Droga ka pas destinacion Greqin. Ministria e Punëve të Brendshme informoi se ka sekuestruar drogë me vlerë prej 200.000 eurove, duke ndërprerë kështu një kanal ndërkombëtar të transportit të drogës. Zëdhënësi me PB, Toni Angelovski informoi se droga është kapur në ora 1 pasmesnatë në rrugën rajonale Prilep-Gratsko, ndërsa për destinacion ka patur Greqinë. A i sqaroi se droga është gjetur në një kamion me targa të Shqipërisë, ndërsa në pranga është vënë një shtetas i Shqipërisë. Nga ana e patrullës së komunikacionin nga policët e Prilepit rreth orës 1 pas mesnatë në rrugën rajonale Prilep-Gratsko, është ndaluar kamioni tipit MAN me targa të Shqipërisë, e drejtuar nga BJ40, shtetas i Shqipërisë. Kur është ndaluar, shoferi u ka ofruar para policëve që të mos kryen kontroll, por policët nuk kanë pranuar dhe gjatë kontrolleve kanë gjetur dy çanta të mëdha, në të cilat kanë qenë 50 paketime me marijuan, me sasi prej 50 kg. Vlera e drogës është rreth 200.000 euro. Nga Ministria e Punëve të Brendshme shtojnë se shoferi kamionit është arrestuar dhe gjatë ditës së sotme do të dorëzohet në Prokurorinë e Prilepit për procedura të mëtejshme. Raporti i Shoqatës së Gazetarëve tregon se gjatë vitit 2020 janë trefishuar sulmet ndaj gazetarëve. Nga fillimi i vitit 2020 janë vërejtur 14 sulme dhe kërcënime të hashpra kundër gazetarëve, nga të cilat më shumë se gjysma janë ndaj gazetarëve femra. Për krahasim, vitin e kaluar kishte vetëm 4 incidente të tilla. Raporti po ashtu tregon se nuk ka ndryshime as në kornizën ligjore për lirinë e medias, pozicionin e gazetarëve në redaksi dhe sigurinë e tyre. Në raport gjithashtu thuhet se në vitin 2020, kriza me pandeminë e shkaktuar nga virusi COVID-19 gjithashtu përkeqësoi më tej situatën financiare të medjave për shkak të uljes së të ardhurave nga reklamat komerciale. Në raport theksohet kundërshtimi ndaj ndryshimeve të mundshme në nenin 102 të ligjit për shërbimet mediatike, audio dhe audiovizive, të cilat do të lejonin reklamimin e institucioneve publike në media. SHGM, IM dhe KEM konsiderojnë se situata në industrinë e medias duhet të kthehet në nivelin e 4 ose më shumë viteve më parë, kur me fonde shtetërore në mënyrë jo transparente mediave u janë paguar shumë astronomike. Kjo praktik të cilën u kundështuam, u vlerësua si shembull i keq i rishfetit shtetëror të medjave dhe kontriboi në përkeqësimin e situatës në media, si dhe rritjen e paragjykimit në raportimin e tyre. Ndrojmë temë, Ministra e Arsimit Milla Carovska ka bërë sot bilancin e vitit shkollor që ka përfunduar sot. Ajo e ka cilësuar një vit shkollor të jashtëzakonshëm të realizuar në kushtet e pandemisë, i realizuar me sistemin online të mësimit. Ministra nuk ka gjë në gjendje të shpjegoj nëse viti i ardhshëm shkollor do të jetë online apo me prezencë fizike. Sot përfundoi viti shkollor i cili përgjatë 9 muajve u zhvillua me sfida të jashtëzakonshme për shkak të kushteve të pandemisë. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska vlerësoi se ishte një vit i vështirë, por që me sukses është i kaluar, ndërsa falënderoi mësimdhënësit, nxënësit dhe prindërit për durimin e treguar. E pyetur se si do të filloj mësimin në vitin e ri shkollor online apo me prezencë fizike, Carovska tha se ende nuk kanë diçka konkrete, por janë në komunikim me institucionet përkatëse, dhe se kur do të ketë një vendim do të njoftojnë opinionin para fillimit të vitit shkollor. Kako shto izvesti? Ashtu si që kam njoftuar edhe në deklaratat e kaluara, të gjitha informacionet e pavërtetuara janë spekulime. Ministrat nuk spekulojnë me informacione, por njoftojnë fakte dhe të vërteta. Unë deklaroj se Ministria e Arsimit së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, Komisionin për Sëmundje Ndicëse dhe Kabinetin e Kryeministrit janë duke shqyrtuar se cilat janë mundësit për fillimin e vitit shkollor nga muaji shtator, dhe në momentin që do të ketë informacion zyrtar, do të njoftohet edhe opinioni, dhe ajo nuk do të ndodhë në muajin gusht, por shumë më herët. Ajo shtoi se mangësitë e njohurive të cilat u paraqitën për shkak të kushteve në të cilën u zhvillua mësimdhënia, pandemia si dhe mënyrat e tjera të të mësuarit, do të përpiqen të i kalojnë vitin e ardhshëm shkollor, me qëllim që të sigurojnë një të ardhme të mirë për qytetarët. Ministria gjithashtu shprehu mirënjohje për të gjithë pjesëmarrësit në procesin arsimor që u realizua me pranim fizike në klasë, për respektimin e vazhdueshëm të masave për mbrojtjen e shëndetit personal dhe publik, duke dhënë kështu kontributin e tyre që shkollat të mos jenë transmituese të infeksionit. Ndalemi në arsim, Ministri i Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska në një pres konferencë për media deklaroi se 99% të shkollave
Mësim dhënësve ju janë paguar orët shtetë, ndërsa atje ku është paraqitur problemi, është problem individual mes drejtorit dhe një grupi të caktuar të mësim dhënësve. Ajo tha se blok donacionet për këtë vit shkollor janë rritur për 122 milion denar, që tregon se mjetet financiare për mbulimin e gjithë nevojave që i ka shkaktuar pandemia në sistemin arsimor janë të servuara në nivel qendror. Sarauska shtoi se ata disa herë kanë apeluar dhe kanë dërguar shkresë me shkrim deri tek kryetaret e komunave si dhe tek drejtorat të shkollave që të gjejnë zgjidhje për t'i paguar orët shtesë. Por sipas saj, pjesa më e madhe e shkollave dhe komunave janë të paguara dhe se nuk ka probleme pagesa apo mjete financiare. Por ka probleme me atë se a janë orë shtesë apo jo. Ndrojmë temë, VMR Dobëmneja ka njoftuar se nafta do të rritet për 4 denar për liter me taksën e re që do të futet me rebalancin e buxhetit, i cili u miratua nga qeveria këtë javë. Me rebalancin e buxhetit, ZAEV propozon futjen e një takse të re, një tarif për importin dhe prodhimin e karburantit naft prej 4 denar për liter. Me këtë taks të re, dizeli do tjetë 4 denar më shtrend, kështu thuhet në reagimin e VMR-s. Partia opozitare pretendon që me një mas të tillë, gati 27 milion euro duhet të mblidhen në gjysëm viti, pra rreth 54 milion euro për një vit. Njerëzit janë ata që prekën më shumë nga rritja e çmimit të naftës për shkak të taksës së re. Bujqit, transportuesit dhe qytetarët në tërsi janë ata që do ta mbajnë barrën e taksës së ZAEV-it, kështu shtojnë në deklaratë. Kalojmë lajmin nga rajoni dhe bota dhe do kalojmë direkt në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në samitin e Ballkanit Perëndimor në Tiranë, ku po merr pjesë edhe kryeministra serbe Ana Brnabić, kërkoi sot që marrëveshja e CEFTA-s të ripërcaktohet, në të cilën Kosova do trajtohet si shtet. Kurti gjithashtu i bëri thirrje Serbisë që të njohë Kosovën si shtet të pavarur. Kryeministra serbe Ana Brnabić u përgjigj duke thënë se formati aktual funksionon mirë dhe se nuk ka asnjë argument ligjor për të ndryshuar asgjë, sepse Kosova është pjesë e Serbisë. Brnabić tha se Kosovën nuk e njohin pjesë antare të BE-s dhe se Kosova nuk është antare OKB-s. Në atë kuptim, nuk mund të ketë status tjetër nga ia ekzistues. Kurti u përgjigj asaj me një pyetje: çfarë do të bësh nëse dëshiron të na pushtosh? Ndërsa Brnabić u përgjigj: si mendoni se po e okupojmë territorin ton? Vazhdojmë tutje me anë të një greve të përgjithshme, 24 orëshe që ka filluar prej mëngjesit të sotëm. Sindikatat greke japin një përgjigje dinamike qeverisë që me projekt ligjin e ri që ka sjellë në parlament kërkon të ndryshojë rrënjësisht marrëdhëniet e punësimit. Sindikatat protestojnë kundër heqjes së 8 orarshit dhe kontratave kolektive, kundër liberalizimit të pushimeve masive nga puna, uljes së pagesës së orëve jashtë orarit, heqjes të së dielës si ditë pushimi apo të drejtës së punëtorëve për të organizuar greva. Bashkë me Konfederatën e Nënpunësve Shtetëror dhe Sindikatën e Punonjësve të Sektorit GSE kundër projektit të ri të karakterizuar si xhungla e punësimit. Janë bashkuar edhe federatat e sektorit të shëndetësisë, punëtor të sektoreve të ndryshme. Gjithë administrata shtetërore, sektori bankar, nënpunësit e metros së Athinës, të trenave dhe tramvajeve kanë ndërprerë punën, ndërkohë që të gjithë mediat greke shtetërore dhe private do të heshtin për 24 orë. Presidenti amerikan Joe Biden ka nisur turneun e tij 8 ditor në për Europë. Për sigurinë e tij në Britani të Madhe, sipas mediave britanike, do të kujdesen 6500 policë të pjesëtarëve të shërbimit sekret që gjithashtu janë të angazhuar për sigurimin gjatë samitit të G7-s. Biden do takohet me kryeministrin britanik Boris Johnson në Cornwall dhe ato marr pjesë në samitin e liderëve të grupit të 7 shteteve më të zhvilluara. Më 13 qershor, Biden përfundon pjesëmarrjen në samit dhe do takohet me mbretëreshën Elizabeth II në Einsiedlen, ku më pas do të udhtojë për në Bruksel. Më 14 qershor, në Bruksel, Biden do takohet me lideret e vendeve anëtare të NATO-s dhe gjithashtu do të ketë takim privat me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Biden do të ketë edhe disa takime tjera në selinë e NATO-s, ku më pas udhton drejt Gjenevës. Më 16 qershor, në Gjenevë do takohet me presidentin rus Vladimir Putin.
takimi tyre i parë që ngardhja në krye të shtëpisë së parë. Gjithashtu, në Cornell, ku Biden do të merë pjesë në summit, disa ditë më parë kanë bërritur rreth 500 pestar të shërbimit sekret që drejt për drejt janë të angazhuar për sigurinë e Bidenit. I tërë operacion një sigurisë do të kushtoj rreth 83 milion funta. Sipas organizatës ndërkombëtare të punës, si dhe fondit të fëmijëve të Kombeve të Bashkuara, numri i fëmijëve në punë është rritur në 160 milion në gjithë botën. Raporti i lëshuar në prag të 12 qershorit, ditës botërore kundër punës së fëmijës, tregoi një shifër në rritje prej 8.4% në 4 vitet e fundit. Në raport thuhet se 79 milion fëmijë të moshës prej 5 deri në 17 vjeç janë në punë të rrezikshme, punë që mund të dëmtojnë shëndetin, sigurinë, por edhe moralin e tyre. Raporti paralajmëroi se pandemia e koronavirusit të ri vendosi 9 milion fëmijë të tjerë në rrezik për t'u detyruar në punë deri në vitin 2022. Drejtoresha ekzekutive e UNICEF-it Henrietta Fore u bëri thirrje qeverive si dhe bankave ndërkombëtare të zhvillimit që t'u japin përparësi investimeve në programe që mund t'i largojnë fëmijët nga fuqia punëtore, si dhe të kthehen në shkollë dhe programe mbrojtëse sociale që mund t'i ndihmojnë familjet t'i shmangin të gjithë bërjen e kësaj zgjedhje në radhë të parë. Ishte e gjitha për këtë edicion të lajmeve, bashkë do të takohemi në edicionin që ndrojmë. Ju falënderoj.